Ditën e sotme, Partia Demokratike ka vijuar denoncime ndaj abuzimeve me fonda publike, duke akuzuar qeverinë për aferat e inceneratorëve. Ish deputetja e opozitës, Jorida Tabaku, deklaroi se kjo është një histori e pastër korrupsioni, duke nënvizuar se Bashkia e Durrësit është detyruar që të derë mbetjen në Tiranë, duke i kushtuar qytetarëve 14 milion euro nga buxheti i tyre, duke paralajmëruar në të njëjtën kohë se tarifat e pastrimit në këtë qytet do të pësojnë rritje. Sot jemi këtu për të denoncuar se si njëkohësisht bashkë me qytetarët e Tiranës që paguajnë një tarifë më të lartë pastrimi, edhe Bashkia e Durrësit është detyruar që të derdhë këtu mbetjet. Këto furgona pasmeje që vijnë nga Durrësi, që derdhin këtu mbetjet, i kushtojnë qytetarëve Durrësit 14 milion euro nga buxheti i tyre, e po ashtu tarifat e pastrimit në qytetin e Durrësit do të rriten. Kjo histori vjedhje, kjo histori korrupsioni, kjo histori e cila është e pashoq për Shqipërinë, një nga abuzimet më të mëdha të këtyre 30 viteve, do të ketë të vendosur për para drejtësisë pas 25 prillit. Ndërkohë që sot jemi këtu për të dokumentuar ato që kemi vite, ato që kemi muaj që denoncojmë. Marrim paratë publike, marrim paratë shqiptarëve, ndërkohë që këtu nuk ka absolutisht asnjë investim. Kjo kompani e cila është një kompani në parajsa fiskale, një kompani guac, në të cilën fshihet Arben Ahmetaj dhe Edi Rama, është shembulli më i mirë se si këto kanë punuar dhe kanë operuar për 8 vite. Më herët, kryebashkiakja në detyrë, Mirjana Sako, ka bërë mendje se fati mbetjeve urbane të Durrësit do të vendosej pasi të realizojë një studim fizibiliteti. Atëherë ne kemi marrë një zgjidhje të përkohshme nga qeveria shqiptare për evadimin e mbetjeve nga Durrësi, duke qenë se Porto Romano është mbyllur dhe kemi një projekt shumë ambicioz aty për të kthyer në park. Bashkia Durrës dhe Qarku Durrës do ndërmarrin hapat ligjor për hartimin e planeve të studimeve të fizibilitetit, në mënyrë që këto planet na japin rezultatet finale se çfarë do ndodhë me mbetjet e Durrësit. Plani konsiston në studimin e gjendjes aktuale dhe vlerësimin e një aspekti financiar, që do të thotë do të kemi një lëndfill të ri në Durrës apo do të ndërmarrim një iniciativë për t'i dorëzuar në sharr. Këto do të jenë konkluzioni këtyre studimeve. Mbas këtyre pastaj ne do kërkojmë sërish fondin qeverisë shqiptare, pasi bashkia nuk ka mundësi që gjithsesi edhe një plan, edhe një landfill të vetin ta konceptoj komplet me fondet e saj, po do të kemi një bashkëpunim. Besoj do t'ja lëmë pak muajve në vijim zgjidhjen finale. Besoj se brenda 6 muajve të këtij viti do të kemi një konkluzion. Ne do vijojmë me dëgjesat përkatëse, në mënyrë që çdo proces të jetë transparent dhe qytetarët ta dinë që gjithë se çfarë do bëhet dhe ku do shkojnë taksat e tyre. Ndërkohë që afati 4 mujor për depozitimin e tyre në sharr ka përfunduar, duke bërë që problemi i mbetjeve urbane në Durrës të rikthehet sërish për qytetarët dursak, pasi zgjidhja përfundimtare mungon. Ndërkaq, kryedemokrati Luizin Basha paralajmëroi 2 ditë më parë që në krye të Bashkisë së Durrësit do të vendoset deputetja Milva Ekonomi me qëllim që të firmosë shkresën që i kalon të paktën 100 milion inceneratorëve.